nuk bëhet fjalë për kur farë mbjetesët që vërisë Republikës Kosovës. Edhe para zhvillimeve në veri, edhe pas tyre, gjatë gjithë këti më shumë se 2 vjeqare, Qeveria Republikës Kosovës e ka rejtingun rekord në Kosovë. Unë besoj që e keni keshë kuptuar, sepse emisari Evropian Lajçak do të ketë pas fjallën për Vučićin, për presidentin e Serbisë, sepse atje ka demonstrata me 10 mijëra qytetarë. Nëse interesojnë dikujt krizat, gjakderdhjet, luftrat, është Beogradi. Pra, atje ka demonstrata me 10 mijëra qytetarë, kundër pushtetit, që kërkojnë dorëheqjen e presidentit, dhe aty mund të ketë interes që të mbjetohet kriza. Në Kosovë ka krizë për rendin dhe ligjin në veri, por nuk ka krizë për qeverinë. Andaj kjo s'vlen për mua, pra mos ma përshkruani mua atë për çka, si që e njohun emisorin Evropian Lajçak, nuk e ka pasur fjalën, ai e ka pasur fjalën për presidentin e Serbisë.